Ndërkash, miqtë të dashur, është momenti që tani të ndjekim rubrikën e vërtetë e pavërtetë dhe të kuptojmë se cilat janë më të reja sa i përket showbizit shqiptar. Prive. Jonida. Isha nuk është fake. Jonida Vokshi shta xham për herë të dytë. Jonida Vokshi pret djalë, e vërtet. Prezantuesja e njohur dhe shumë e dashur Jonida Vokshi në spektaklin e të premtes e konfirmoi pritjen e ëmbël. Ajo përgjatë gjithë moderimit të Big Brother VIP Kosova ka qenë vetë dyta. Detajet e reja mbër të ditura, Jonida do të bëhet nënë një djali. Kujtojmë se nga martesa me aktorin Besnik Krapi, si fryt i dashurisë, në qershort 2020-s, erdhi në jetë vajza e shiftit Emi, që tashmë do jetë motra e madhe, me krah të lehta Jonid. Patos kryeziu prezantues? E vërtet, si pas të gjitha gjasave. Aktori Fatos Kryeziu shumë shpejt mund të vijë në një dimension të ri. Burimet të prive bëjnë të ditur se ajo është në negociata për një projekt televiziv. Ndryshim nga të gjitha herat e tjera, Fatosin apo si që njohim plot kokën e kafenes, do ta shohim si prezantues. Fjala është për një format që do ketë në thelb muzikën dhe garën. Kujtojmë si javën e kaluar zbuluam se televizionit do të rikthehet edhe Teuta Krasniqi si moderatore e një formati game show. Ganjari përpunon u kënaqëm tu u kënaq. E vërtet, përgjatë qëndrimit në Big Brother VIP Kosova, Ganja reaktualizoi shumë prej hiteve të saj të dikurshme. Një prej tyre u kënaqëm tu u kënaq, u shndërrua në refren gjithandej, brenda shtëpisë e jashtë saj. E duket se suksesi këtij projekti, që nuk është bërë bajat as pas kaq shumë vitesh, e ka bërë të domosdoshëm një remix. Ganja duhet sjell remixin jo vetëm, por me Gjonin. Ky fundit soli projektin Wow të premten bashkë me një tjetër megahit, i e vetë me dashurin nga Ana dhe Getinjo, që po ashtu u publikua dy ditë më parë.